Sakrificat të në izolim e qytetarve është quar dëm nga qeveria e cila ka dështuar në menajimin e situatës së kryuar nga koronavirus. është kështë ndrimi i krye demokratit Lulzim Basha, i cilin blodhim mjek dhe ekspert të Departamentit të Shëndetsis në Selin Blu për të diskutuar lidhur me realitetin epidemiologjik në vëndit tonë. Për këtë arsye, Partia Demokratike ka kërkuar që qeveria të përgjigjet 4 pyetjeve. Se është numri i kiteve të testimi që ka në dispozicion Shqipëria dhe qëfar po bëhet me sigurimin e tyre? Si po trajtohen të infektuari që ndodhe në qytetet të tjera të vëndit, apo mbështetin financiarisht me këtë dhe infermierët që po bëjnë një pun të jërë zakonshme në kushtet të jetë vështira? A ka sheveria në dispozicion fonde për të rritur kapacitetet të stuese? Selia Blu akuzon se spitalet janë këthyër në vatra të virusit, dhe se zinëgjiri infekcionit po rritet, ata i kërkoj numërit një të qeveris, Edi Ramos, të japë fonde për shëndecin dhe të mos të vetëm shqiptarët për balë virusit dhe krizës ekonomike.